korruptive, kriminale, sepse kostoja është jo vetëm shumë e madhe dhe ka rënduar buxhetin e shtetit pra taksat tona, por nga ana tjetër ka sjellë pasoja të rënda për shëndetin, madje dhe jetën e qytetarëve shqiptar. Mes dhjetra shkeljeve ligjore, kushtetuese, edhe pas bojkotit të katër mbledhjeve radhazive të Komisionit Hetimor, Partia Socialiste dje kishte përgatitur një tjetër plan bllokimi, që në fillim erozuan rendin e ditës duke hedhur poshtë kalendarin trejavor, i cili do t'i detyronte më tej ato që të paraqiteshin në mbledhje, pra pa pasur mundësinë e gjetjes së arsyeve dhe justifikimeve të ndryshme për të bojkotuar mbledhjet. Më tej e pat që rrëzuan kërkesat për informacion. Kërkesat për informacion janë hapi parë, janë faza e parë për fillimin e hetimit parlamentar. Pra, mbasi bëhet kërkesa e nismëtarëve, që është Partia Demokratike dhe Opozita, për ngritjen e komisionit parlamentar, mbasi ngrihet dhe miratohet në parlament ngritja e komisionit hetimor parlamentar, bëhet mbledhja parë e konstituimit dhe me njëherë fillon hetimi parlamentar dhe hapi parë janë kërkesat për informacion. Mbledhja e parë e komisionit është organizuar në datë 25 mars, sot jemi 24 prill, mendoni një muaj që Partia Socialiste, deputetët e Partisë Socialiste me urdhër të Edi Ramës për të mos bërë transparencë, për të mbuluar korrupsionin galopant në shëndetësi që ka shkatruar të gjithë shtyllat e saj, për të mos dalë të emri Edi Ramës, Ilir Beqës, Ogerta Manasiliut, Vin Manushit, Ilir Rapajt, e kështu me radhë, kanë vendosur që të blokojnë kërkesat për informacion. Një muaj pra, ato refuzojnë që të kalojnë në komision kërkesat. Kemi vepruar ashtu si kurse Partia Socialiste dhe ligje e përcakton që ekspertët të takohen dhe të dakorcojnë për kërkesat për informacion. Kam punuar me orë të tëra, dy ekspertët tanë, Zoti Franci Nuri dhe Meri Likaj,